Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 9, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot shënohet dita ndërkombëtare e personave të zhdukur, ku edhe 24 vjet nga përfundimi i luftës në Kosovë, zyrtarisht edhe mbi 1600 persona figurojnë të zhdukur. Kjo ditë do të shënohet me disa aktivitete. Zyra e Kryeministrit, Komisioni Qeveritar për Personat të Zhdukur dhe Këshilli Koordinues i Asociacioneve Familjare të Zhdukurve të Kosovës organizojnë homazhe pranë përmendorës dedikuar personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës. Për të shënuar këtë ditë, Presidentja Osmani dhe Krye Parlamentari Konjuca do të bëjnë nderimet e memoriali për të pagjeturit në Prishtinë. Kryeministri Albin Kurti e ka bërë një përmbledhje të vizitës në forumin strategjik të Bledit në Sloveni. Ai ka shkruar se diskutimet dhe shkëmbimet mbi bashkëpunimin rajonal, sigurinë e kontinentit dhe antarësimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian nga samiti i javës së kaluar në Athinë, vijuan edhe në forumin e Slovenisë, duke theksuar edhe diskutimet me kryeministrin e Bullgarisë dhe të Slovenisë, me emisarin Piç e me aktorë të tjerë. A i tha se forumi u përmbyll me kërkesën që vendet e Ballkanit të fokusohen në reforma, sundim të ligjit dhe vizion në ofruar për antarësim të ti deri në vitin 2030, si dhe me më shumë shpresë besim për të ardhmen e ndritur të Republikës tonë. Edhe emisari Lajçak e krye diplomatia Gërvala u shprehen në optimist se mund të ketë zhvillime të rëndësishme në dialog deri në pranverën ardhshme. Gjatë debatit në kuadrë të forumit strategjik të Bledit në Sloveni, kras homologëve nga rajone, krye diplomatia Gërvala tha se Kosova po bën hapa për para, por edhe BE duhet të ndihmojë në këtë proces. Ajo deklaroi se Kosova është e gatshme për dialog. Gjatë debatit, pati edhe replika me saj dhe ministrit i jashtëm serb Ivica Dačić, i cili vuri në tekst marrëveshjet e kaluara, ndërsa me tekst veçantë përmendi edhe çështjen e asociacionit. Ndërkohë emisari Lajçak rikujtoi deklaratën e presidentit të Këshillit të BE-s Charles Michel se Bashkimi Evropian do të jetë i gatshëm për zgjerim deri në vitin 2030 e konsideroi shumë të rëndësishme si momentum të ri për Ballkanin Perëndimor. Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak sot do të qëndrojë për vizitë në Beograd. Ai pritet të takohet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ndërsa paraprakisht është takuar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në forumin e Bledit në Sloveni. Vizita e emisarit Lajçak vjen në kohën kur është paralajmëruar takimi i nivelit të lartë, i cili pritet të realizohet gjatë muajit shtator. Drafti i udhëzimit administrativ që u mundëson qytetarëve të komunave veriore shkarkimin e kryetarëve përmes peticionit, pritet të jetë gati me datën 1 shtator, derisa sipas zyrtarëve të ministrisë, ishte para parti ishte në dëgjim publik deri me datën 31 gusht. Rregullat procedurale përcaktojnë se pas të nënshkrimit nga ministri, duan 7 ditë që udhëzimi administrativ pas daljes në gazetën zyrtare të hyjë në fuqi. Më pas, qytetarët e 4 komunave në veri të Kosovës mund të iniciojnë me njëherë peticionin për largimin e kryetarëve aktual të komunave. Një dokument i tillë vjen në kohën kur Bashkimi Evropian është duke i kërkuar Kosovës shpalje në zgjedhjeve të reja në 4 komunat me shumicë serbe në veri. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, sot vazhdojnë procesi gjyqësor ndaj krerëve të UÇK-s, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Kresniqit e Recep Selimit. Edhe sot pritet të vazhdoj dëshmitari 19-i mbrojtur, i cili ka nisur nga 10 dëshmin në këtë rast, kryesisht në seancët të mbyllur për publikun. Në çështjen gjyqësore, Thaçi dhe të tjerët, për këtë javë do të mbahet edhe nesër seancë gjyqësore, derisa gjykimi ndaj tyre ka nisur me datën 3 prill të këtij viti.
Është nënshkruar memorandumi i ri bashkëpunimit mes radiotelevizionit të Kosovës dhe ati shqiptar. Me këtë rast, të dy drejtuesit e radiotelevizionëve nënshkruan edhe një marrëveshje tjetër bashkëpunimi, kësaj radhe atë të krijimit të zyres së përbashkët RTK-RTSH, e cila do të shërbej për shkëmbimin e materialeve programore. Në këtë takim ata u dakorduan për jetësimin e projekteve të tjera në të ardhmen për të thelluar edhe më shumë bashkëpunimin mes të dy mediumeve. Të dëruar shikues, ishte kjo të ra që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve, bashkë për këto dhe informacionet më të reja të ditës, takohemi në edicion në orës 11:00. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.